Sa shumë ja keni çuzon. Mirë se na erdhët Sara Arbresha. Mirë se e gjeta. Faleminderit shumë. Prita që po hina kështu. Juhu! Ja, me qëtë muzikë. Jo, me këta jo. Jaris, më një namaste. Me një namaste, e vërtet. Po më vjen shumë mirë që jeni bu bashkë. Para se ta startuajmë bisedën edhe të flasim për qëllimin që jemi këtu në studio, po du me ditë kush është Sara. Sara Hoxha, për fillim, jam një trajnere arteve marciale në Kuwait. E akum një njësë... Jeton në Kuwait? Po. Lerit në Middle East, basically. You know, edhe I've been doing martial arts qështo sa do me thonë ja 2 vjetë. Okej. Okej, edhe akum njës si trajnere arteve marciale që një muaj. Që një muaj, okej. Po. Qështë ka hecë? Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Adin kër eshe pasionin tanë, edhe gjenë pasionin jetë tanë, që ashtu është... është shumë knaci. Tepër. është shumë knaci, po ta besoj. Qysh knaqesh. Arbresha, jeton në Kosovë, je trajnere e sportit të jogas, e ki klientelën tonë, e mandi njerës ata që vinë dhe që e dojnë jogën, sigurisht dhe që e kanë gjithë vetën edhe të te. E ke gjithë Sarën, jeni njëftu bashkë me njëna tjetërën, jeni të bodë organizime shumë të lezetshme që kanë të bëjnë me energjin edhe qysh me pas në shëndet më të mirë. E vërthet, e vërthet. Kam qenë edhe njëherë bashkë me juve, edhe kam prezentu gjatë kohës pandemis, ma shumë Arbreshen edhe jogën, edhe mënyrën qysh me u koordinu mja tjetërën, këmë të regu qysh, muaj më kyqë, qatëherë online jemi konë në kohët pandemis, e tashmë me studio gjithë kohës po kemi klasa, gjatë vjesë kemi qenë në tokë barqe, gjatë kohës, në lokacionin që kemë mbajtë edhe eventi sëtë. Sara ka qenë pjesë e bjoga gjithë sezonës vjerë sa që ndrënë në Kosovë. Kështu, spontanisht kemi fillu me bisedu për talentet tona, për dëshira tona, gjana që i praktikojmë. Edhe nga ka linë dëshira me bashkëpunu, që me i njoftu edhe njerës të tjerë, me qigongo, me qenë se përmes meje nuk e kam po qëtë mundësi, po tash përmes e bjoga, Qigong, është një metodë interesante që praktikohet sidomos në pjesët ku jeton të mirë që e ke sjellë edhe këto. Unë nuk po e di se si bëhet, sigurisht do ta bëjmë një demonstrim të shkurtë edhe në studio këto. Diçka është një farë praktike që është tepër e thjeshtë që më është me bë në jetën tonë për ditë, keje ku keje. Adën veç funksionan dyqysh me energjin, me shëru vetë vetën. Në Kinë shumë praktikohet, Qigong edhe Tai Chi. E përdorin si alternative medicine, ose si ancient Chinese medicine, që është ma shumë se 4.000 vjetë që ka kjo metodë e shërimit me energji. Do të thëtë, gjithë shka që ti e praktikojnë, është përmes frimarjes, dhe më thonë, lëvizit që i bënd të përmes qigong, është frimarja kryesore. Fokusimi është në frimarja edhe me dyqysh si me mbledh energjin në tropë, edhe qatë energji që e mledhë në tropë me më munu me lëviz në për tropë, edhe energjin ekstra që e ki që nuk ki nevoj për ta që nëse e man qatë energji në tropë, bëhet stres, edhe stresi, bëhet smundja, qatë energji ekstra që e ki në tropë që ata e jek. A thu që energjia te për që e kemi në tropë, po. Ajo është shëndruat në stres? Po. E që ashtu më në shmëndis, për shambull, trupët, kër ka na i dhimbje me një pjesë, për shambull, kër të dhajmë shumë shpina, ose qafa, ose kratë, ose për shambull, kukat, adin kër të fokusohet shumë një pjesë me qasi dhimbje. Se jëmë të gjithë vetën këtë pjallë, nuk e gjenë vetë. Po, që ashtu kër të fokusohet shumë energjia edhe stresi me një pjesë trupët, që i kongo është diçka që mundet me të ndimu edhe kime ndje vetën që qato pjesë që janë shumë stresin to, ose shumë energjia më bledhën to, ka mu hjek pej trupët. Ka mu largu, ka mu eliminu. Edhe... Mendoj e problemet që i kam që më bledhët është të pjesa e qafës. Po, po. Shama, më duket që është ma trendi, është ma e shpesht të personat që shfaqet kjo energjia te për që po shëndroj kanë stres, pastaj pi stresis ljarë qoft, ishalas ndodhë dhe qka e keqe, po. Mu për shama, në manifestohet të pjesa e dhimbjes qafës. Kështu që tash, kur ta mësoj unë e metodën, është në dhe e bëj këtu në programë në gjesit për këtë shikusit, që dhe ju me praktiku në shmite juaj. Ama normale është tash të i dush me këqy që është një anë energjia dhe një anë është fizika. Nuk është krejt veç energji, se na si do mësë të najtë me telefona, shumë e mojna krytë poshtë. Edhe krytë poshtë të e mojtë me telefona është një peshë shumë e ranë, edhe qajë normal që të bënë dhimbje edhe në shpinë. Mbundet me. Kështë që adin shumë njerëz do të me këqyrë që a është diçka fizike,
shkaku që shi e ullë, që shi e të najt, a është diçka me energji që e të marrë shumë stres. Se për shembul se TV presenter që je, e përdor shumë zonën, okay, shumë ka fokus në qatë ven, you know. Kështë që mërë të me... Që shme rrujtë që të zonë, mësme. I don't know, me ta thonë diçka që më nështë ta mërë të më kom pa klishe, ama veç speak your truth, basically, you know. Edhe që ashtu është një metodë që nuk e merë stresin po. Na për fët, basically, po. You know. Po të kuptoj. Pas për të sem. O, zët, sa shumë bëm për I'm glad. Këshilla të Sarës, fantastike. Arbresh, Arbresh, të regonë, sa ka pas interes, të këthejmë pak njerëzve, sa ka pas interes ma anë mi bu kombinim dyat, edhe që gongëm bash me jogën këtë vejë. Na, fillimisht të provu me antarte e bioga, edhe kërë pëmë sa të relaxun, përfundun, mande e mendu më mi bosi event hopër, kanë shfa që interes, e kumë pare të njëzë, më falë, rrëth njëzën veta që kanë shprej interes, ose going, ose veç interes në eventin e Facebookut, edhe ta shohim sa kanë ko njerëzit ma spori me artë. Kur ka me qenë? Në ora 6 të gjysëm, sot kërë me qenë të këbashë, të zona e dytë të këbashës, me njëherë sa fillon zona e dytë, te ke fusha e pare të njësit. O, pa ardhë, kur të ljo. Hajdeni, kretë, hajdeni. Kretë stafi, kretë. Êshtë një kombinim shumë i mirë, yoga me qigang, se të dyën medicina shumë të lashta, ashtu datojnë prej 4.000 dhe 5.000 vite ma heret, edhe pse jo mos me shfridzu dijen e parë, diqysh kur e kanë praktiku një njerëzit, edhe më ndaj që këj kombinimi që ka ardhë në shekujt e fundit, u ko një kombinim shumë i mirë i yoga edhe qigang. Fantazi. Në Kuwait ishe, apo? Se Taiwan, diçka mu kam përzita. Jo, nuk është Taiwan. Nuk është Taiwan. Nuk është Taiwan. Nuk është dyat Asia. Po, në vendin ku jeton ti, ta qigang është një metod e arteve marciale që praktikohet shumë, njerëzit ja dinë një farë formë e vlerën. Ndoshta, mu i me thonë që deri viteve të fundit edhe në Kosovë është praktiku yoga, po sështë që kemi pas një uri shumë të dhase. Qashtu është, pandemija, pakësive dhe të fërnjës. Se duhet ndështë me u praktiku, sa ndikën shëndetin me ndorë të njerëzve, vjen mirë që sot jemi vedisu mjaftu shumë kolektivisht, në komunitet që yoga është një metod, ndështë ta nuk kitë bëjsh me ushtrime fizike shumë, po të pak të ushtrimet e mendjes dhe ato revizjet që... Gjithajki, janë kombinume, po, janë kombinume shumë mirë që mos forcu as njale edhe mu bo mjek i vetës një qysh, mu marë me vetën, se të bo si shok shok që është më mirë yoga edhe s'ki nevojnë ashtë ta kur për tonë mja të regu halë dikuj tjetër, ja të regon yogës edhe direkt e gjeni farë shërimi, një farë bashkëpunimi, edhe e gjenë përgjigje në qasoj dite, jave, muji. Ka pas persona që ti i trajnon ose je trajnere tyre edhe në Kuwait? Ma shumë me arte marciale, si MMA practice, si sa qikang, ama dyqysh i boj si bashk-bashkim, para se mja njës praktikës të arte marciale, pak me bas si një qikang, me adin me livri qatë energjin trup, që kur t'ja njësën me praktiku artëve në marciale, që janë pak ma intense për trup, mos më ndodhë naj adën padashje, naj lëndim, mos naj sen, se edhe që ajo energji që shumë që fokusohet, sidomos në njëja, se energjia edhe stresi fokusohet mas shumë t'i njëja. Për që ata njerës që kanë ma shumë probleme me energji ose me stres, i kanë edhe si kukat e mbëllë, si njët pak ma nuk i livrit me rahati, you know? Për që ato, zakonisht janë njësi pak me yoga, pak me stretching edhe pak me qigang, tani janë njësi me taman trajnim të arteve marciale. Tani, juhu! Po. A te praktikojnë a vëqë pak? Po. A mundemi ullon a edhe në kom duhet? Po, mund është normal, ama preferuat mu kon kom, preferuat mu kon doth, për shembol, edhe preferuat ma shumë mu kon në tokë ose në nivën natyrë, që ta man mu konektu me natyren. Po, nërmat që më nëshme bo qysh të konvenon ty. Anis, për levizim, prape, bojmë për që privendit. Ok, pa problem. Shqipe, jo kamën, mi kamën, tash. Po, relaxoj e trupen. Ok, për që ata është edhe ma mirë mu kanë pak në kamë, nëse nuk të pengon. Po, jo, mu heç. Nësë më pengon as pak. Do sane, për shembul, në qikang. A dojnë është të përpoare? Ok, pa problem. Do se në qikang janë që, për shembul, kër e praktikon, do të mi pas gojzit... A janë ashtë një? Do të mi pas gojzit pak ma të letë. Se zakonisht
në ditën normale, i mojmë shumë për mas, kukat për mas, shpina është tepër e drejtune, edhe që ashtu... Shkore drejtume, Sara. Me nej, që është po, shumë mirë, po... Unë e për shambullë rri bashkë shtu që të thonë të. Ja, mire laksu gëzit që më ndje vjetën si bouncy, adën? Ok, më shpak mi zgjënu kant, për shambullë që to janë që edhe sportistat na për këtë botën e përdonit që ka pak janë isin mi jam shu trupet, krahve, kamve, krejt, adën dë qyshë si wake up mi jam bo energjis, you know? Ok, nisan e thjesht është që kur t'janis... Pa, ka po do një murre. Po, kur t'janis është mirë për shambull me frimmarje ti për të thellë mrena edhe me qiqat frimmarje ka dalë jashtë. So, ndjej vetën thu që jetu mbledh energji rrëth teje, ka dalë dole, edhe mbledh tani kur të qatë frimën jashtë, veç që shto e qatë jashtë edhe i lanë duhet pak që shto. So... Është prapa. Qëta është i kur të lejnë? So aherë duhet me bukë to? Tri herë. Tri herë mrena ditës, so aherë preferonë për shambull nësë zgjona unë në mëngjes? Qëre, mirë është kreqë 10 minuta. Kreqë 10 minuta, kështë përna i tregën Sara, mirë është nështë ta me pas një profesionist të afer vetës që me mujtë me i bo. Dikur të bojnë edhe pjese për ditë shmërisë, edhe ti, mund është 10 minuta bremja kushtu vetit një mëngjes vetës. Sara kështë sugjeru me realizu një gjëtë tilë? Qajo është për shambull nëse ndjeshë stresune ditës, ose kërë qosh pe gjumët, para se me shku me flajt, adin vishë për me relaksu vetën edhe me relaksu pak zemrën. Se na shumë frimorin që e marëm janë frimorin ti për të shkurta dhe janë frimorin që janë veç të rinë në gjoks. Edhe qajo adin bën probleme me anxiety sidomos, edhe me stres. Në që i kongë për shumë frimorin ti marëm dhe të barko, prej barkot. Êshtë frimorin ti për e thellët, edhe kër e merë qatë frimorin edhe e hikë e qatë jashtë, shumë e relaxon edhe zamrën si zamrën. E kemi provu edhe bashkë, edhe me yoga, po frimorin, belly breath, marin me barkë. Po. Po, vazhdoj e Sara, të kërkojmë dhe si që ndërpjë. Pa problem, no, don't worry about it. Edhe në Qigong, edhe në ancient Chinese practices, zakonisht i bojnë me numra 3, 6 edhe 9. Ok, kështu që nëse don... 3, 6 ose 9, po. Po, ose për shumë 36, you know. Nëse don diçka te për të thjeshtë edhe te për të lehtë, veç 3 herë. 3 herë? Qashtu, e bon 3 herë edhe e relaxon pak vetën. Edhe momentin kër e praktikon këtë sen, mundu është më fokusu veç në qka jitu bo. Ju me menu qka ka me bo, qka kom bo, edhe me menu për senet rëthteje. Ma mirës më fokusu veç në vetë vete. Fokuso veç në qatë frimarje. Ja ka po bravo, bravo. Kër fokuso është veç në qatë frimarje, qashtu e relaxon vetën edhe jaja dëqysh trunit ta një break. You know? Se edhe një problem është... Edhe një është shumë e relaxume, një është shumë a mirë, dëqysh e njësë ditën pak ma marë. Po, se na një problem me anxiety sidomos në qëto ditë, është fakti që ose jena të menu për qka kena me bo, ose qka ka ndovë, adhen, kur nuk jena të jetu në moment. Kur? Se duhet gjithë me menu qëka ka mu bo, qëka këna me bo, qësh këna mi a bo. Nështë ato që kanë me ndodhë, nuk e di vetë si praktikoj shumë, nuk i këqyri shumë gjanet e kalume që kanë ndodhë. Po, gjithmonë jena të mendu qëka këna me bo tute, ju nështë që ka po bojmë tash. Ju nështë akit njerës të praktikojnë, po të pak të mponisna prej atyre shambojve të me. Që gjithmonë e mendoj qëka këna me bo. Po, dhe s'kemi faj se jemi programu tash në jetën moderne dhe tanë kuon këna me hinë sistem, pej më nxesje ti ki më unisë për shumë me thini taksi ose me hypën kartonin, më siguru me mbri sa ma shpet, një menu se ma furat këto ato, mësë po vënohesh këto, ma ndaj takime gjatë ditës, pun tjera gjatë ditës, dhe më dojnë gjithë kohës na duhet me kohën të sak, mi ndjek një orar edhe që ajo na streson. Qysh me mytë na që të stresin jetës rutinës të mëndë fokusohë që ka është të ndodhë qëta është para teja. Shamlo, toka, qëllë. Adën veç këqyri sa në që janë rrëth teja, ose këqyri që është tipë ndijesh, adën kishtat, ftyra, adën veç nej që ato edhe veç jeto pak në moment. Jo me jetu në të ardhëmen, asë në të kalunin. Veç jeton në qatë moment, këqyri vetën që ka jetu bo qëtash.
Se fakti që na nuk jena të jetu në qatë moment, dyqysh edhe puna hup jeta me një farë fjallë. Aden, që ata edhe me donë natyrë, edhe që është meditimi, fune fundet, ok? Meditimi është që fokuson qëtë moment, që ka ju të bo qëtash? Dyqysh prap po bëm për qatje, prap ju të e jo, bo. Jo, momentin far... që je fokusu nuk kimo të boj me të kalumen ose me të ardhmen, je totalisht meditimi do me thonë prezencë, kur ta për thangë kështu ta më një prezencë. Ti për momentin, kur do me konë prezente, e shenë që ke vesh, që shë jetu një që ki lëkuren, që shë jetu marë frym, që atëherë të jetu ndimu vetës, edhe me liru stresin, që shëtu ta jopë qajo ardhmja, edhe komplet shkëput është pakten për disa frymarje, disa sekunda, nashta edhe minuta. Po, të ndoalim pak, qëfar kombinime do t'jenë sot, do t'praktikohen të këpjesa? Kemi me pas 30 minuta yoga, mandej edhe 30 minuta qigong. Po, qigong, yoga, do të kombinohen dyat me zvete dhe ju do të atë qani atë pjesë. Po, ju mirë presim nëse keni kohë edhe me arë, me provu, me qenë se sare nuk e kemi shumë gjatë në Kosovë, po që vitin arshëm shpesojmë që kemi pas mundësi të bashkëpunimi pak ma gjatë, edhe pse ju me shpëndo edhe qigong njëjtë si yoga në Kosovë. Po, mendojnë që me qenë aktualit është qigong në Kosovë edhe pasi që të shkonsore? Shpresoj, se është një sen që se kumë po kërkon. Ti për kështu kam shpesa që nështa njerës të kanë më interesu pak ma shumë edhe kanë janis me praktiku. Spoko edhe vetë me video prej YouTube-ës, në ka 5 minuta, 10 minuta, këqyre, që ato në dhumë të najtë vetë. U është dalimi mes qigong edhe tjerave? Qigong është the movement of the qi, që i bjanë lëvizja e qi në trup. Qi thirët energjia në të kinest. Është lëvizja e qasaj energjisë në trup. Për shembul, arteve marciale, ma shumë është ose defense ose offense, që jetu mësu me mbrojt vetën ose më rrej. Ose më pa. Po. Amo, në të vërtet, edhe artet marciale, funë e fundit janë të fokusune me qatë energji. Që me njoftë trupin tanë, me njoftë qka janë, qysh trupi jetë mundet me lëvizë. A qikongu është qashtu qështashtë fokusimi i lëvizës të energjisë në tropë. Po, të kuptoj. Do të thot janë disa dalimet vogla, po që të bojnë me undi shumë të relaksu, bojnë me undi shumë mirë. Qika të sonë të i kjeni pri orës gjasht në... E gjysa. Pri gjasht e gjysa në tek pjesa e tokë bashës, atë tek pjesa e pashë, sigurisht edhe lokacioni është i dhënë të kretet sociale mundeni me po. Qush me ju gjithë në faqe në... Ebi Yoga. Ebi Yoga. Po, si Ebi Road, qush është Ebi Yoga. Ebi Yoga, mos harani, kështu që është shumë e thjeshtë. Edhe një pytje për fund para se të ndohemi nga studia dhe t'ju përshëndes. Sara, du me ditë qysh me menagju vetën momente shumë kritike kur je që ka të bëj me vendime shumë të mdo, që ti mund është me marë qofë për jetë, për karjere dhe gjithë qka tjetër. Ana i do këshila pak. Apec, klena të pojenta me qatë farloj meditimi që fokusohu në moment. Fokusohu në qëtë moment, qysh jetu në dje. Se kur je e fokusohu në moment, qysh edhe trunit të këthjelët, që për shambull traumat prej të kalunës nuk të pengojnë vendimin që kime marë që tash. Ose stresi me që ka mundet me ndodhë, nuk të pengojnë vendimin që kime marë që tash. E veç qaj, të shysh, mi janë vetës një farë vëmendje, që që ka pëndjena që tash, që ka pëdu me bërë që tash. Edhe qaj e shumë të njëmonë, edhe që të normal frimarja, frimarja prej barkot. Edhe me frimarja, Mirjut, po në duket... Shumë pak njerëz e praktikojnë këtë praktikimin ose praktikën e frymarjes që me bosh dhe ditë se është shumë e mirë. Jo me të pru, mos të të prani, që ka ndodhë me të pru? A të pruat kjo ajo? Jo, frymarja, relaxo është të për. Relaxo është dhe ma mirë dhe ma shumë. Të s'pas ka të prim. Faleminderit shumë Sara, faleminderit shumë Arbresha. Shumë gratësi që ju pata. Me të vërtetë nuk haqa shumë bisedën që e patëm edhe shpresoj shumë që edhe publiko që ju kanë të zgju, kam i praktiku krejtë të këshila që sot s'keni hezitu me ardhe dhe me ja për ne. Shpresojmë. Faleminderit shumë. Knaci shumë e madhe, faleminderit shumë, Arbresha shumë faleminderit. Edhe ju shkoftë të mbarë sot. Faleminderit shumë. Mund të vazhdoni, faleminderit shumë. Ta është shkoha për Miloten, ku e kena mërë Miloten. Në studi kemi me pas një kamper prun në gazit e mollit që...